Në moshën 15 vjeçare, para se të mbushja domethënë, ditëlindja ime ishte me 4 gusht dhe gjyshi im ka pas shumë gjendjen shëndetësore të keqe. Kishte këtë problemin që kishte humbur dhe kujtesën dhe nuk i mbante mend shumë mirë njerëzit, por nga që ka pas të raporte me mua shumë të ngushtë, dhe me mua më mbante mend, vetëm mua. Oh. Ishte një ditë shumë keq, ishte data 1 gusht. Dhe unë gjyshi them, kam ditëlindjen, them unë, se ishte shumë keq, domethënë shumë spital, erdhi në shtëpi. Oh. Edhe i them unë, kam ditëlindjen dhe ai më thotë që dëgjoj thotë, siç isha ashtu i smur, si i dolën fjalët, unë nuk vdes sot pa e bërë ditëlindjen tënde, thotë, pa mbush si 15 vjeçe. Edhe i them unë, po jo se ti s'do vdesësh, i them unë, se unë kam qenë shumë e lidhur edhe e vogël, po edhe e vogël dhe nuk e mendoja dot, domethënë që isha shumë fëmijë kështu. E më thot, mu thot, nuk vdes, më thot, pa e bërë ditëlindjen tënde. Edhe, okej, ato 2-3 ditë u bë shumë herë më mirë, e festum ditëlindjen, bëm një darkë të madhe, e festum shumë bukur. Edhe me datën 8 gusht, domethënë, ndroi jetë. Oh, Sa po mbaroi pas- ditëlindja ime, 3 ditë mbas i mbaroi ditëlindja. Oh. Edhe iku nga e botë dhe unë e realisht tash sa herë që kam ditëlindjen e kujtoj fjalën që më thot ai dhe them me vete domethënë e mbajti premtimin që më dha. Edhe duke u nisur nga ajo fjalë që më tha, gjithmonë pres që njerëzit t'i mbajnë premtimet. Oh.